që nisët me një këngë që unë e kam shumë qef, që krije zëri mos sikurse fare ato motorat të mëqeshme. Moj motrani. Mirë, është e pamundur të merresh me këtë staf, është absolutisht e pamundur, do iki. Që është deklarata ime përfundimtare, lam të mirë. Okej, mirë se keni ardhur në Fandej edhe për ditën e sotme, do qëndrojmë së bashku për 2 orë. Në fakt ky është takimi jon i fundit për këtë javë, është e premte, vjen fundjava. Sigur u fillua dhe koha, shumë diell më duket sot, shumë vap, kështu që përplash të gjithë për gjithë fundjavës që të ktheheni të hënën shumë refresh kështu edhe të këndshëm dhe plot pozitivitet për të nisur gjithë javën mbar. Tani, le të bëjmë pak një parakalim sensual të strishave si në hyrje të Fandej që jemi, se kështu ne bëjmë zakonisht, nuk është ndonjë gjë dhe risiere. Në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë në YouTube dhe në website-in tv.al jemi gjithmonë nën shoqërinë e njëri tjetrit, kështu që votoni edhe këngën tuaj të preferuar, sepse ne tani më kemi kalkuluar votat tuaj, kemi zgjedhur 10 këngët më të mira nga vendi 10 tek vendi i parë, kështu bëni mirë të rivotoni këngën që më shumë t'i doni për të ndryshuar disa pozicione nga lista e 10 këngëve më të mira. Në pjesën e dytë të Fandej, në fakt do të sjellim të gjitha këngët, 10 këngët më të suksesshme dhe më të votuara të kësaj jave, nga vendi 10 tek vendi i parë, siç ndodh thuaj se çdo të premte. Sikundër ky chart muzikor vjen edhe të dielën në In Radio 105.7 në orën 10 të mëngjesit, por nuk është kjo e gjitha ajo që do të ndajmë me ju. Do të flasim edhe për Anxhelinë Jolie që më në fund ka treguar dhe ka folur për historinë më të famshme të divorceve ndonjëherë në historinë e divorceve, që është ajo midis saj edhe Brad Pitt. Në kopertinën e Vanity Fair ka folur për këtë. Do flasim për Facebook edhe për ditëlindjet që festojnë që janë të shumta e për çfarë t'ju doj zemra juve. Kështu na fillojmë edhe për këtë javë mbyllim me Selena Gomez edhe Gucci Mane. Okej, feston ditëlindjen sot Cher Lloyd, feston 24 vjetor. Në fakt është zbuluar nga këto kompeticionet muzikore, shumë interesante dhe pati një fillim ose një start karrierës goxha pemtues, pa çka se gjërat ndryshuan deri momenti që ne po flasim. Feston Soulja Boy, unë vdes për këngën Kiss Me Through the Phone, sa i takon këtij personazhi muzikor, ai feston 27 vjetor në ditën e sotme, dhe një personazh shqiptar po kaq i njohur feston gjithashtu ditëlindjen, është Goldie G, ai që feston 31 vjetorin, dhe ne mbaj mend që në kohën kur Goldie G ishte i ftuar këtu në emision, ka patur shumë review pozitive dhe ai është shumë popullor dhe shumë i dashur në mbar publikun. Ndër të tjerë është një djalë shumë, po shumë i mirë, po ta njohësh nga afër dhe për këtë e përshëndesim durojmë edhe 100 vite Goldie G dhe e duam shumë dhe e presim sërish këtu në Fandej. Sigurisht nuk mund ta humbasim këtë moment Fandej, nuk mund ta lëm kështu të kaloj pa përshëndetur dhe pa uruar ato që ne më shumë t'i duam, ato për cilët ne bëjmë Fandej çdo ditë, që janë gjithë fan lover kudo ku ndodhen edhe na ndjekin. I përshëndesim, ju dërgojmë puthje, përqafime, ditë të bukura të kenë, gëzuar ditëlindjen edhe që rasin gjithë shoqërinë, mos lini asnjërin pa ftuar. Do të shkojmë tani tek Cher Lloyd, Want You Back në kohën kur e bën realisht shumë të mira. Një ndër lajmet më të hidhura që kemi marrë për gjatë të gjithë sezonit që po lëm pas dal nga dal është divorci Anxhelinë Jolie dhe Brad Pitt. U smerua më nuk hanim në bukë më gjithë tregtarin. Nga ky divorci, do të thonë që frikshme është situata. Pa çka se çifti janë treguar shumë të rezervuar, edhe janë dobësuar shumë që pas divorcit janë treguar shumë të rezervuar për çfarë do lloj informacioni të vogël që ndanin sa i takon një ndër bardhënët më të famshme në botë, më të shëndetshme, deri diku ishin modeli ideali, një familje të shëndetshme dhe një çift shumë të bukur dhe suksesshëm, po që gjërat jo gjithmonë janë ashtu siç duken, të paktën kopertina është pak gënjyese, sikundër ka ndodhur në rastin Anxhelinë Jolie edhe Brad Pitt. Teksa ka pozuar dhe ka qenë në kopertinën e Vanity Fair, ka qenë një intervistë e cila ka bërë për vete shumë lexues, për faktin se pas 10 muajsh ai fliste për herë të parë për divorcin e famshëm. Dhe ka treguar me detaje madje 42 vjeçaria që vlen teksohet duke qenë tepër e bukur në atë kopertinë, ka treguar që gjërat u përkecuan mes nesh që në 2016-ën, edhe ka shtuar ndër të tjera që ka qenë periudha ime më e keqe, tani po marr frymë dhe po marr frymë lirisht, madje zënkat tona filluan të jenë kështu të preknin majat kur unë po xhiroja filmin First They Killed My Father. Kujtojmë në të njëjtën kohë bota ajo zënka në avionin e tyre privat midis Brad Pitt dhe djalit, që këtu pastaj Anxhelina tha unë mbush kupa edhe shkoi dhe firmosi ato letrat për divorc. Ka treguar ndër të tjera që të dy kujdesen dhe shqetësohen për njëri tjetrin dhe kanë një qëllim përbashkët që është të kujdesen për fëmijët edhe t'ju japin atyre vetëm qetësi edhe gjithë
siç edhe e shohim, Angelina Jolie që prej divorcit për ish vërtetës, çdo dalë saj publikun e ka me 6 fëmijët e saj. Ndërsa nga ana tjetër kemi Brad Pitt që është bërë 2 gram njeri, është dobësuar shumë i shkretë dhe nuk e dim se çfarë po ndodh. Unë vazhdoj të shpresoj që të dy do të bashkohen bashkë, por gjithsesi uroj më të mirë jo vetëm për Angelina Jolie, po e Brad Pitt, po për gjithë ato që kanë krisje për momentin në marrëdhëniet e tyre të dashurisë. Do të shkojmë tani tek The Shqip me këngën e tyre të fundit, Rain. Do të shkojmë pak në Facebook tani, aty ku ju të gjithë keni bërë komente të shumta, edhe po flisim për personin me cilin ziheni më shpesh. Se ndodh kështu, ose zihesh me një person që nuk e don, ose zihesh me një person që e don shumë, edhe se urrëtin e dashurinë një fije shumë e hollin ndan. Kështu që le të lexojmë pak të gjitha komentet që ju keni bërë në Facebook Tv Albania, ku përbri do t'ju japim të informacionin se si mund t'jeni me ne në gjitha rrjetet e mundshme sociale, dhe këto i bëjnë strishat që duhet jenë si për ekranit tani ja ku janë në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë, në YouTube, në website-in tv.al. Tani, shoj pak kush janë personat me cilën follower grinden shpesh, po shpesh ama. Fation, si ke një person? Ne di nuk zihemi, ha? Zihemi për foto për gjëra kotit. Okej. Do të lexojmë kështu komentin e parë që vjen nga Marsilda. Thot, shkemi Fatma, unë nuk jam person që grindem zakonisht, por zihem dhe jem me mamin për gjërat vogla, pastaj pajtohemi prap, thot. Arian Anexhi, vetja ime thot sepse sillen mirë me njerëz dhe nuk ta din për asgjë. Ky është personi që zihem. Ups, po më thirrin Gjesi. Ky është emri. Vëllai normale thot, në qoftë se bëhet një ditë pa u ngritur me të, duket sikur kam lënë diçka mangët, se lezetshme. Enkeleda thot, Fatmush, unë ngritem shumë me motrën e vogël, edhe unë zakonisht edhe qelloj, por kush të rre të do. Wow, kjo është e frikshme. Besarta, përshëndetje Fatma. Unë nuk jam fan se jues, ju nuk jepni asnjë këngë të Justin Bieber, por si për këtë temës. Edhe pse jam shumë e nxjerrë me ju, zihem me mamin dhe arsyeja pse zihemi është ajo se nuk po lën të dal fare. Ju lutem jepni më shumë këngë të Justin Bieber, sa e lezetshme. Ne kishim dje këngën e Justin Bieber dhe David Guetta to you. Tani thoi një pak Justin Bieber, mos anulloj turnet edhe të bëj këngë që ai t'ja japim, se nuk t'i japi baby se atë këngën e Justin Bieber nuk e dëgjon më. Gjithsesi të përshëndesim shumë. Nora thot me vllai normale mund të them që zihem për çdo gjë. Dori thot, ç'kemi Fatma, jemi 4 vëllezër në shtëpi dhe me të 3 grindem pasi jam xheloze, më saktë jemi xheloze. Ergysi thot, më shpesh grindem me një shokun tim, sa herë bie fjala për ty, ai gjithmonë thot që ti je shumë e bukur. E ti çfarë thua se të bëra vlog tani direkt. Klodian thot, unë me kë grinde për mua të vlen të pyetja me kë nuk grindesh, sepse grindem me shumë persona, por me një shoq që grindem më shpesh dhe më thot sa rus që je. Blerina Hej, thot, i vetmi person që grindem shpesh është vëllai i madh, por normalisht e dua shumë. Diana thot, grindem shumë shpesh me suri tafën, i ka bërë tak. Ç'kemi Fatma thot Mari Kodra, u zihem shumë me mamin, Dritjeta thot me mamin gati çdo ditë, zihem për telefonin. Elona thot me të dashurin që e kam Juventin, e vet jam interiste. Këto janë situatat më të lezetshme. Ne do të shkëputim një ndër këngët nga albumi çuditëbërës i Ati, The Weeknd. Ja dhe kënga e fundit të series që ngjap pak fare me një film kështu mini horror, po ta mendosh mi me ato skenat. Tani kemi një tjetër hot of the day që e sjellim ditën e sotme, është një tjetër këngë ritmike dhe superverore që i shtohet listës së këngëve të verës, ju do të dëgjoni non-stop por gjatë gjithë korrikut që iku, kushti që po vjen deri në shtator, deri kur të ktheheni në rutinën e vitit tani më në punë, në shkolla apo kudo tjetër. Në fakt kjo këngë do t'i shtoj playlistës tuaj, mban firmën e Skrillex dhe Pooh Bear, janë të dy artistë dhe producentë shumë famshëm dhe suksesshëm që nuk na e merrte mendja të ishin bashkë dhe ja ku janë bërë bashkë kështu. Pa çka se Pooh Bear është bërë i famshëm më shumë ose më shumë i njohur për publikun shqiptar e bëri Elvana, po trëndzi ka kjo. Gjithsesi, kënga është shumë ritmike, në më pak se një ditë ka marrë 1 milion, më shumë se 1 milion klikime, po dëgohet në shumë vende të botës. Është tamam këto këngët adapt që lançohen për gjatë verës dhe që të duhen për gjatë verës, titulli i së cilës është Would You Ever. Ne e shohim tani. Do flasim për 4 shenjat e horoskopit, të cilat kanë lindur për të bërë të famshëm. Se është kjo mania, o do bëhemi famshëm of death, domethënë ditët e fundit. Dhe kjo punë që ka me shenja horoskopi, mundoj që ishte me punë, me vullnet, me njojë, jo më që nga me shenja horoskopi. Do të shohim kush janë shenjat me fat. Dashi, të gjitha ato që i takojnë kësaj shenje kanë lindur për qenë dhe për të bërë të famshëm. Duket pothuajse e pamundur që një dash mos bëhet i famshëm, sepse njerëzit që i përkasin shenjës së dashit, kur bëhen të famshëm, nuk e harrojnë shoqërinë dhe njerëzit e tyre të zemrës. Luanët kanë lindur
100% famshëm dhe për këtë nuk ka asnjë dyshim. Nuk ka rëndësi se çfarë bën, sa kohë që është në qendër të vëmendjes, vetbesimi që ka një Luan është shumë i madh dhe kjo gjë ndihmon të arrijë gjithmonë më shumë drejt suksesit. Edhe Akrepi që jam unë që kanë këtë listë. Akrepët nëse dalin për ndonjë takim të rëndësishëm bëjnë pamundur për qenë të paharrueshëm derisa të bëhen të famshëm, kanë ambicie edhe ndonjëherë të frikshme. Ujori është një shenjë tjetër që dëshiron të mbetet e paharrueshme. Sipas ekspertëve, ujori nuk përpiqet thjesht është unik. Nëse një ujor bëhet i njohur, për shkak se do jetë i njohur për diçka që vetëm një ujor mund ta realizojë dhe askush tjetër. Sa mirë pas ka folur për ujorin. Një këngë e lançuar përgjatë fundjavës që lan pas dhe që na habiti filloi bashkëpunimi ishte ai midis Louis Tomlinson edhe Bebe Rexhës në titullin Back to You, kënga vjen tani. Mos harroni pjesën e mbetur të programacionit që vjen në pjesën e mbetur të ditës, duke filluar nga Behind the Music që starton në 17:00. Ndryshe është dokumentari që ka në fokus jetën e artistëve më të famshëm botëror, çfarë kanë bërë, si u bën të famshëm, çfarë ndodhi pasi u bën të famshëm, çfarë peripecish kanë patur etj, detaje që jam e bindur nuk i keni ditur. Sa po mbaroj dokumentarin në fjalë, do të vim me krip dhe piper, me çunat e kuzhinës, me Alfion dhe Indritin. Ato startojnë në 18:00, duke sjellë një tjetër recetë bërë me shumë dashuri. Edicioni informativ i lajmeve do të vi me Iliri në 18:30, takimi i fundit për këtë javë me çunat me Rudi dhe Mateon do të vi në 19:02:00 me trejat, edhe për të mos haruar pastaj do të keni dhe një film më vonë nga ora 9 i darkës për ta përmbyllur javën sa më mirë. Sikur e themi gjithmonë, shtunat e diela paraditë janë gjithaj për filma vizatimor, por gjatë fundjavës mund të ndiqni shumë formate të këndshme, filma që keni humbur gjatë javës, si transmetimin e Gossip, putatën e re të Tekun, me ftuar shumë special, dhe gjithashtu të gjitha gjërat që mbasi i keni humbur gjatë javës, ne i sjellim edhe për gjatë fundjavës, një arsye më shumë që mos bëni zapin e televizorit, por qëndroni aty tek Kin të Vëllbenja. Do të shkojmë tani tek Sigala dhe Ela Ere Came Here for Love. Jemi tani tek pjesa ku e gjithaj dedikohet Like Shqip Top 10, ndryshe, lista e 10 këngëve më të mira shqiptare dhe më të votuar në intv.al/top 10. Tani, para prakisht po ju them që çdo gjë ka ndryshuar dhe asgjë absolutisht asgjë nuk është si javën e shkuar në chartin muzikor të javës. Dhe ka shumë new entry dhe këngë të reja, të gjitha këto fal votove tuaja në intv.al/top 10, ku mund të votoni edhe në momentin që ne po flasim. Le ta nisim kështu. Në vendin e 10 për këtë javë, duke startuar dhe 10 çfarë këngëve më të mira të javës, vjen Dhurata Dora me këngën që sapo është lançuar. Bubble është titulli i kësaj të fundit. Dhurata duket shumë seksi, shumë e këndshme, në mes të shkretëtirës e të tjerë, shumë ritmike si këngë, qëndron në plot njëjtën linjë ku ka sjellë çdo produksion, edhe ky radhës vjen kujdesin e Max Production, label i cili kujdeset për gjithë imazhin tërësi të Dhurata Dorës. Pas suksesit që pati me Lumi Bi dhe Simpatia, ajo godet sërish vetëm me këngë ritmike dhe shumë verore. Jam i sigurt do t'ju pëlqejë, sikur do kemi parë të paktën që deri tani review-t janë shumë pozitive, por herë të parë në Like Shqip Top 10, Dhurata Dora me Bubble është në vendin e 10. Do të shkojmë tani në vendin e 9, në këngën e cila është pozicionuar si e 9-ta në listën e 10 këngëve më të mira. Në fakt nuk ka ndryshuar asgjë në këtë pozicion, sepse është po e njëjta këngë që ishte edhe javën e shkuar. Është Flori dhe Eline në bashkëpunimin e tyre të parë me këngën Në Shpirt, një baladë e këndshme dashurie, edhe gjatë një periudhe verore ku askush nuk sjell balada. Flori dhe Eline vinë me një super baladë këndshme Në Shpirt, të cilat paktën nga këto njerëz që kanë pësuar në 2-3 lot në dashuri e kanë përjetuar dhe dashuruar këtë këngë. Në Shpirt për javësh është pjesë e Like Shqip Top 10 dhe prej 2 javësh ndron në plot njëjtin pozicion, në vendin e 9 pa ndryshuar kështu fare. Ne si edhe tani është Flori dhe Eline. Përbashkëta e vendit të 9 dhe vendit të 8 për këtë javë në listën e 10 këngëve më të mira është fakti që janë të dyja këngë që nuk kanë ndryshuar dhe nuk kanë ndryshuar fare. I radhës është një ndër reprat më të preferuar shqiptar absolutisht, shumë i paguar, shumë aktual, shumë shpejt do të ketë një këngë me Ardian Bujupin, po flas për Capital T, ato shumë shpejt do të lançojnë kam përshtypjen sot ose nesër do të lançojnë këngën e tyre Andiamo, më duket se kështu e ka titullin, nuk di ta them me siguri. Capital T vjen me Pse po ma luajn lojën, këngë që është lançuar përpara Hatixhe, po çka se në 2 makina që shoh në rrugë, 3 kanë këtë
këngën në sfond, që është vërteta, edhe fal ti dhe versioni origjinali aty që s'ka marrë gati 3 milion klikime në YouTube. Gjithsesi, pse po më lullojë është një këngë me tematikë shumë verore, shumë fiksuese, e cila është lançuar në hyrje të sezonit veror. Mjaft mirë mund të rikujtojmë edhe kohën kur Kapital Time pse po më lullojë ishte në vendin e parë në listën e 10 këngëve më të mira shqiptare, ama për këtë javë dhe për javën që shkoi nuk ka ndryshuar fare pozicion, qëndron kështu në vendin e 8. Kemi vendosur, do vendosim gjithë këngët e Selenës në fond. Do të shkojmë tani në vendin e 7, ku vjen një për herë të dytë është Flor Majesi në këtë chart muzikor, dhe këtë nga këto rastet e ralla ku një këngëtar prezantohet dhe merr pjesë 2 herë në Like Shqip Top 10 ose në listën e 10 këngëve më të mira shqiptare. E radhës është saga e famshme e Nallane, derisa të shkojmë tek Nallane në 100, se kam përshtypjen të jetë një e tillë. Po çka se kasti të Nallane, po çka se këtë këngë në fillim e nisi Flori dhe Viki, edhe Nallane dyshin ishte Flori dhe Viki dhe një makinë djegur, te Nallane 3 është Flori dhe Viki dhe Arilena, një artiste e re, po që realisht premton shumë, sidomos në suportin edhe në petkun e 3 Dots tani më. Nallane 3 jo vetëm që shpitur shumë mirë, po nuk ka makinë pa e dëgjuar në maksimum, pa bërë një video, pa e dërguar video flojt etj etj. Me sa kemi parë në Instagramin Flor Majesi, që absolutisht ajo është një ndër kantautorët më të mirë shqiptar, duke patur shumë dhe labelin më me potencial siç është ai 3 Dots. Flori në Instagram ti poston non-stop video që po bën këtë turne nëpër qytetet e Shqipërisë dhe kur vendoset Nallane çmendet dynjaja, që është e vërteta. Për herë të parë Nallane është new entry dhe për herë të parë vjen në Like Shqip Top 10 e pozicionuar në vendin e 7. Shumë e lezetshme është edhe kjo kënga. Ne do të shkojmë tani tek vendi i 6, ose më saktë kënga e 6 e pozicionuar në 10 këngët më të mira, dhe është një këngë e cila mbyll kështu edhe gjysmën e parë të 10 këngëve më të mira. Dhe jemi te gjysma e rrugës deri tani. Çuna është Enca. Ciao, ka qenë produksioni i saj i fundit në sakt, edhe një produksion e cila u përfol shumë që para se të lançohej, jo vetëm sepse Enca ka shumë fansa që mezi e pritën, por edhe për faktin se u bë shumë teaser dhe ngacime në rrjetet sociale, por edhe për diçka tjetër, sepse shumë në vendin e medias ka qenë ajo zonka midis saj dhe Noizit, një bashkëpunëtor prej kohësh tani më i Encës, të dy kanë punuar në produksione realisht shumë të mira me njëri tjetrin dhe kanë qenë miq shumë të mirë. Një zot e di pse u zon çfarë ndodhi, duke u dhënë shumë informacion mediave dhe portaleve, dhe u mendua që kjo kënga ishte një disk kundër Noizit apo gjithë labelit të tij muzikor. Sa përqindësh e vërtet në gjithë këto teoreme ne nuk dim të themi, po çrëndsi ka kjo. Ciao është lançuar tani më dhe po pritet mjaft mirë, jo vetëm nga fansat e Encës, por nga gjithë publiku i gjerë. Por herë të parë është bërë pjesë e Like Shqip Top 10 dhe vjen e pozicionuar për këtë javë në vendin e 6. Okej, një tjetër new entry dhe një këngë e re e cila është përfshirë në Like Shqip Top 10 për herë të parë do të vi edhe në vendin e 5. Në fakt është një dyshe artistësh, është Nora dhe Gjiko. Në fakt është Gjiko dhe Nora me gabime. Ky është titulli i këngës. Një këngë e cila është realisht shumë e mirë dhe kush më interesante lajmi që Gjiko dhe Nora do të bënin këngë, ka dalë këtu e ca muaj më herë, domethënë ne e dinim, ishim shumë të sigurt. Dhe jo që Nora na i hodhi dhe na i hodhi shumë lezetshëm, do thonë ju pse. Dori atë teaserin edhe atë videon coming soon në Instagram, ku thoshte Nora featuring Capika dhe ne gjithë në komente duke shkruar është Gjiko, mos bëj interesante, ne dim që jemi Gjikon. Jo, ajo nxori këngën me Robertin. Edhe pas produksionin pas shortin e saj, Inat, Ska Inat, del dhe kënga me Gjikon, ku Nora realisht duket shumë bukur, është ndër këngëtarët më seksi që ne kemi parë ndonjëherë dhe kjo është e sigurt sa vetë jeta. Ka shumë pak ditë që është lançuar kënga e Gjikos dhe Norës, por reviewt edhe klikimet janë shumëta dhe pozitive. Për herë të parë bëhet pjesë e Like Shqip Top 10 dhe votat tuaja në info.al/top 10 e kanë çuar në vendin e 5. Jemi tani më tek vendi i 4, ku gjithashtu vjen një tjetër dyshe muzikore. Domethënë sot ka vetëm këngë të reja dhe këngë me dyshe muzikore ose bashkëpunime ndryshe. Në fakt Vera është gjithmonë kështu shumë in sa ato këngëve ritmike, bashkëpunimeve bla bla bla. Është remake i Simpatia, këngë për cilën ne kemi folur e stërfolur sepse prej javësh është pjesë e Like Shqip Top 10. Pa çka se referuar javës kaluar, edhe Dhurata Dorosh nga këtë personazh që është 2 herë në këtë listë muzikore në Like Shqip Top 10. Kësaj herë është me Lumi B dhe me Simpatia, këngë e cila ka rënë kështu me 2 pozicione nga java e shkuar. Nëse javën e shkuar e kishim në 3-shen më të mirë, këtë javë kemi në 4-shen më të mirë. Në vendin e 4 vjen tani Simpatia.
Jemi në zonën e nxehtë dhe në këngët në 3 këngët më të mira dhe 3 pozicionet më të mira të Like Shqip Top 10. Në vendin e tretë vjen kënga e cila për javën e shkuar ishte në vendin e parë dhe ishin 2 çuna që triumfuan. Nëse flasim për bindje personale, unë them sa herë më jepet mundësia, unë e preferoj shumë MC Kreshën dhe jam gati të hap një fanpage, domethënë ta shkruaj aty MC Kreshator, me thënë të drejtën. Gjithsesi, MC Kresha dhe Lyric Alson, në fakt ky është një produksion në Lyric Alson dhe featuring është MC Kresha, të dy janë CEO-t e labelit Pint ose Spetat, si këndë quajnë ato veten, shumë preferuar suksesin dhe nga ato që bëjnë hip hop të vërtet dhe më pëlqen shumë fakti që involvohen te mase në videoklip dhe veshin personazhe dhe karaktere shumë interesante që nuk kanë lidhje me ato çfarë ato janë në të vërtet. Hey Girl është një këngë për ta dëgjuar me volum të lartë në makinë, që është e vërteta, një këngë që javën e shkuar ishte në krye të klasifikimit. Këtë javë ka rënë, po jo dhe aq shumë si të mbetet në 3 pozicionet më të mira. Në vendin e tretë është Lyric Alson dhe MC Kresha. Edhe në vendin e dytë është një new entry dhe një këngë e re e sapo dal nga furra. Ajo vjen nga kantautori më i preferuar për shqiptarët që sjell një sot produksionesh gjithashtu shumë preferuar se njëri dhe tjetri është Alban Skënderaj. Së fundi vjen një këngë me motiv dhe mesazh shumë bukur, nuk je vetëm, se në fund ditës askush nuk është vetëm, përsa kohë ka një sër ndjesisht të mira dhe pozitive brenda vetes. Këngë e dëgjuar në kanjonet e Skraparit, një vend me vërtet shumë i bukur dhe Alban Skënderaj gjithmonë kujton që klipi është shumë i rëndësishëm dhe derdh shumë dashuri në këtë fundit dhe teksti është shumë i rëndësishëm për një këngë. Ai mbetet shumë i preferuar, aq sa për herë të parë që është përfshirë në listën e këngëve që ju votoni, është pozicionuar direkt në vendin e dytë dhe ky po që është një sukses. Ne do ta sillim tani, nuk je vetëm, Alban Skënderaj, vendi i dytë. Përpara se të zbulojmë kush është kënga e parë që kemi dëgjuar kështu deri tani 9 këngët më të mira shqiptare dhe mbaruam goxha punë, po ta mendoni mirë. Përpara se të zbulojmë kush është kënga më e mirë dhe më e votuar shqiptare në Tv/Top 10, unë ju rikujtoj që Like Shqip Top 10 vjen edhe të dielën në In Radio në frekuencat 105.7 me mua do zgjohemi bashkë të dielën dhe çdo të premte vjen në Fan Day në pjesën e dytë lista, ndryshe këto janë 10 këngët më të suksesshme të javës shqiptare sipas votave tuaja në Tv/Top 10 nga vendi 10 tek vendi i parë. Tani do vim pak të parakalimin nga vendi 10 tek vendi i dytë, kush ishin këngët të përfshira në listën e 10 këngëve më të mira. Duke filluar kështu me vendin e 10, Durata Dora me Bubble, në vendin e 9 si javën e shkuar dhe për këtë javë ishte Flori dhe Elin Elme në shpirt, edhe në vendin e 8 nuk ishte ndryshuar fare situata, ishte Capital Team me Pse u marrën lojën, në vendin e 7 Flori, DJ Viki dhe Arilena me Nallane 3, Enca me Ciao në vendin e 6, Gjiko dhe Nora në vendin e 5 me Gabime, Lumi dhe Durata me Simpatia në vendin e 4, në vendin e 3 ishin ato që javën e shkuar ishin në vendin e parë, Lyric Alson dhe MC Kresha me Hey Girl, në vendin e dytë për herë të parë në Like Shqip Top 10 ishte Alban Skënderaj me Nuk je vetëm dhe në vendin e parë janë rikthyer çunat që ishin javën e shkuar në vendin e 5. Është Ledri dhe Young Zer ka me Nona. Kjo kënga ka up and down-et më të çuditshme që mund të ketë ndonjëherë në një këngë në Like Shqip Top 10. Kanë gjetur kështu 4 pozicione dhe çunat kanë treguar që mund të jenë edhe Nona në Like Shqip Top 10. Vin për këtë javë në vendin e parë është Young Zer ka dhe Ledri. Okej, kaq ishte Fan Day edhe për këtë ditë, kaq ishte Fan Day edhe për këtë javë. Sa do të më mëdhoj na bësh shumë nostalgjik tani në mbylljet e Fan Day. Faleminderit shumë që keni qëndruar me ne edhe sot 2 orë, po çdo ditë praktikisht 2 orë. Ne do të rikthehemi sërish bashkë, jo më larg se të hënën në po të njëjtën orë në 52.00. Kemi dëgjuar sot edhe listën e 10 këngëve më të mira shqiptare, duke gjetur kështu hapësirë që t'ju bëj ftesën për të votuar këngën tuaj të preferuar në Tv/Top 10. Listën e 10 këngëve më të mira shqiptare ose ndryshe chartin muzikor të javës Like Shqip Top 10 ne sillim edhe të dielën në 10 mëngjesit në In Radio 105.7 nga vendi 10 tek vendi i parë 10 këngët më të suksesshme dhe më të mira shqiptare. Na ndiqni ndërkohë në gjitha rrjetet tona sociale në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në website-in Tv ku janë strishat ja ku janë. Bëni pjesë e jona se është fundjavë, është tunë, është diel, në rast do lexoni gjysmën e ditës libra në plazh, gjysmën tjetër do merrni çik me Instagramra dhe me Facebookura dhe sigurisht zgjidhja alternative është në Tv Albania. Kalofshi sa më bukur, ne do takohemi të hënën dhe mos harroni aman të dhuroni dashuri. Mirupafshim.